Zyrtarisht, ekonomia shqiptare në tremujorin e 2 të kti viti u rrit me 4,3%, me gjithatë besimi i konsumatorit dhe i biznesit në gjenin ekonomikët të vendit shënën rënje. Instituti i statistikave, teksa raporton të reguësit ekonomik në vend, bënd të ditur se ekonomia është rritur me 4,3%, Ndërkohë që Banka e Shqipëris, teksa raporton të reguësin e ndesis ekonomike, thekson sa i ka shënua rënje me 4 pikë. Aktualisht ajo që konsumatori dhe komuniteti i biznesit mendojnë për ekonomin e vendit është në të njëjtat kuota si në vitin 2010, vit në të cilin Shqipëria u prekërënd nga pasoja të krizës financiare që mbërtheu bashkimin e Europian. Paralelisht në rritin ekonomike, Institut i Statistikave raporton se norma e papunësis ra në tre mujorin e dytë në 12,4%, shifra më ullët gjatë viteve të fondit. Por, pavarësisht këture lajmeve pozitive që vinë nga Instituti i Statistikave, një anket të remujore e kryer nga Banka e Shqipëris të regon krejt të kundërtën. Tregu e si indjesis ekonomike, i cili logaritet duke pyetur bizneset dhe konsumatorët se si ata e vlerësojnë gjendjen e ekonomisë dhe qfar presin ata presaj, ka rënë për tre tre mujorë me radhë dhe aktualisht gjendet në të njëjtën një kuot që i ishte në vitin 2010 treguesi i ndjesisë ekonomike rezultoi në vlerën 102 prej 1 duke shënuar një rëndje me 4 pikë gjatë tre mujorit të tret të vitit 2018, raporton Banka e Shqipëris. E curia e treguesit reflektoj rëndje në besimit të biznesit, po ashtu edhe të konsumatorve, vion më të raporti i Bankës së Shqipëris. Të gjithë elementet e besimit të biznesit kanë pësuar rëndje të shpet gjatë këti viti, pavarësisht se ekonomia zyrtarisht rritet. Treguesi i besimit në industri dhe i në sektorin e shërbimeve, pavarësisht rënjeve gjatë këti viti, viojnë të jenë në një nivel më të lartë se sa mesatarje historike. Ndërsa treguesi të besimit në ndërtim, trekti dhe treguesi i besimit të konsumatorve, ka rënë poshtë mesatarës historike.